A e morët vesh lajmin e madh para disa ditësh? A e keni marrë vesh apo jo? Është bërë lajm botror. Të tjerët po shkojnë drejt legalizimit dhe bekimit të martesës së së njëjtë gjini në objektet e kultit. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Zoti është më i madhi. Zoti është më i madhi. Që do të vdisja e dia, po që mund ta dëgjoj këtë lajm, pasha Allahun, që s'ka zot tjetër veç ti, nuk e dia. Dhe s'ma merte mendja kur. Allahu Akbar. Ne me të vërtet themi se në atë libër ka ndërhyrje njerëzore dhe ka manipulim njerëzor. Po janë disa gjëra që janë vërteta veç ama. Janë disa gjëra që janë edhe në Kur'an njësoj si atje, që Zoti i Madh përmbysi një popull të tërë. Edhe ti thua do t'i legalizojmë, do t'i bekojmë, të ben mirë, mirë ku ka shku puna, mirë ku ti ka ranë dorë kjo punë, mirë ku ti është dorë zu. Elhamdulillah. Prandaj dhe unë them gjithmonë, jemi shumë borx Allahut. Jemi shumë borx Allahut që jemi musliman. Pasha Allahun, pasha Allahun, pasha Allahun. Nuk ka njeri prej tjerve që e studion islamin vetëm se nuk do të dëshiron të tishte prej muslimanve. Rube ma e weddu ledhine keperu loukanu muslimin. Jo besimtarët kërë mësojnë islamin dëshirojnë tjenë musliman. Po përse nuk bërë mua bet tjetër? Êshtë tem tjetër pasaj. Nuk është tema jo në diskutimit, pëse nuk bëhen? Po nuk ka një detaj në këtë fe që ta analizosh dhe mos dali rezultati laboratorik i saj mrekulli. Dhurat e Zotit gjithësis. Elhamdulillah. Elhamdulillah që Zotit ma uzoj, na i qeli sytë e balit, e na i qeli bashkë me sytë e balit, sytë e zemrës, e ne jemi këtu ku jemi sotë.